Ishim shku bashkë te kuzhina, doktoresh, edhe kishim pregadit në mënyrë që ta mësojnë edhe shikusit. A e marrim secila gotën e vet të ujit? A kemi mundësinë që t'ja demonstrojmë edhe shikusve, doktoresh ma saktë. Hajde, unë po hi ka pjesa ma e mbrendshme e kuzhinës. Hape të lutem, domethonë një gotë ujë, nëse dëshirojnë me ujë me përdor, një lugë e madhe e gjellës, vendoset dy herë në ditë, rekomandohet pas ushqimit, por, siç e tha dhe doktoresha, turmerik kurkuminën mund ta vendosni në shujtën tuaj, në pjatën me gjellë, me supë, me çfarëdo ushqime që hani në çaj, në kafe, por jo ta zieni. Masi e servani pjatën ose gotën, e vendosni edhe lugën e turmerik kurkuminës, e cila ka benefite pa fund për shëndetin tuaj. Në këtë rast, ne po e bojmë me ujë, dhe taman është gota e artë, siç i kanë qujtë edhe... Qumështi i artë. Qumështi i artë, siç i kanë qujtë edhe ma herët, edhe ta provoj shijen, se unë jam kogja kështu në shije zgjedhëse. Nëse unë e pi mujnë krejt. Nuk paska naj shije. Ja, nuk e ka. Jo, hiq. Domethonë, në qoftë tem, nëse ata... Edhe për ilaç kur pihet. Jo, po sinqerisht se unë zakonisht kanjëherë edhe për ilaç, refuzoj disa, për shembull rrepën e kuqe e di sa efektive është, po mezi e pranoj shijen e saj, kjo paska shije të pranueshme, doktoresh. Po, po. Edhe qenka jo naj sen e papërballueshme, mund ta provoni. 35 euro, dy shishe Turmerik, kurkumin dhe një neuroaktiv, kombinimi të cilin e spjegoi edhe doktoresha, për ju që s'e keni nxanë intervistën e doktoreshës, e gjeni në YouTube, në Facebook, në Instagram, në TikTok, në rrjetet tona sociale për benefitet e qumështit magjik, se unë e kam me ujë, po ujit magjik unë po e quj. Po, doktoresha, zbulu ujin magjik. E zbulu, që, tani po thoni çka zbulu, ujin magjik. Doktoresh, faleminderit po. shumë për informacionet, është shumë kënaqësi me të pas gjithmonë studio e tha edhe vetë që ende edhe intervistat e para shumë viteve shikohen, po. sepse gjithmonë ndahen përvoja dhe eksperienca reale të pacientëve dhe personale. Dhe më të thjeshta, në mënyrë më të thjeshtë. Kështu që je shumë e qartë për publikun. Faleminderit shumë. Faleminderit. Gëzuar me turmerik kurkuminën, na ka met me thonë, me po. ujin magjik.